Sapo janë bërë publike edhe pamjet nga brenda godinës së Kryeministrisë. I ndjekim momentet teksa ka mbritur makina e sekretarit amerikan të shtetit Anthony Blinken dhe teksa zbretet takohet me Kryeministrin e vendit Edi Rama. Kujtojmë që këto pamje janë publikuar nga Kryeministria. Janë dhe pamjet brenda që i shohim për herë të parë teksa zoti Blinken futet në shoqërinë e Ramës edhe eskortës së tij le të themi të sigurisë. Ky është edhe momenti i fotos zyrtare, edhe shtrëngimi i duarve mes dy liderëve, Anthony Blinken dhe Edi Rama. Ndërkohë që ndjekim pamjet që vinë nga brenda Kryeministrisë, godinës së Kryeministrisë, pas krave të Kryeministrit Rama dhe sekretarit amerikan të shtetit, ndodhet një delegacion i përbërë nga disa persona, shquaj me styre edhe ish ambasadoren amerikane në vendin ton, Yuri Kim. Po ashtu edhe kabineti qeveritar shqiptar i përbërë nga disa ministra, si që raportoi pak më pare dhe gazetare jonë Eksiola Sheu.